Bine. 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 Është viti kur Kodër Vllaznia kampion po fitoi dhe kupën. Është pora skuadrës si po fitoi kupën kombinat të ligë. Edhe këtë njën e më të mëjtë futbolit, Ramazan Bagomi, Sababizi, edhe po një fjallë bukur të gjithë atinë e spektatorëve, ko me dek, e lëjtarës i zonë, i dinë, sa bojë në shumë në. Po janë mos, shumë pesimisë është ka. Sa dhe dyshin. Qa është për ju? Një dus në emër të ekipit, dhe se të nësi është fakt, fakt të ekip. Një, 3x lëm. 3x lëm. Në, e është kërë, fakt, fakt të ekip. Që kemi për tjerë? Ju do të ndaj gjithë të fokë. Në nga nga së të rore, të da vetë në mbati e të në e të në të të shërë. Do apsirat, apsirat e në ndushën e të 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 Në më nga rëmëci të këtë në qëndër ekonomike dhe pisa jashtë. Më bëha pëllë, më bëha pëllë në cilë në qëndër. Ka shumë gjonda si në mund të integrujnë, në këna kumë në kryetohen, në këtë në kryu një tip nërmohet dhe dhe qënësi. Këtë i bo, të bo shukërinë dhe në kafë. Në këtë bo. Edhe, në të përgën nga të nga të tjerë, bashkë janë banë madrasë. Në nëqërë një ekonomikë. Në nëqërë ekonomikë, se në përrejtë në zdrarët të këllonë. Në nëqërë ekonomikë, bërët si, bërët si, të të rështë si sotën e trenjështë. Në bërët e kështë, se bine i gjenë, në këtu referohë, dhe të ju jetë. Dhe të ju jetë. A bërë shko. Hapsinë e kohë duhet e të moje. Një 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 një. Një një. Këtë pashë të nga majurë në shëtërë përdej këtu, duke për qëmëtë, përdeja të dhjurë. E dhe për vazhërën, për qëtë ideja është bërë. Këmë që në shpia dhe vetra që në shpia për një një rizë të dizi, dhe në këmë sa shpia dhe vetra që më ndohën. E dhe si ambientës i vëtetit vëgjë dhe ajo.
Nu se vede ruga John Mo, bădie. Tot cam apsi, am dat tot John. Cam apsi a fost. Cam, ce a fost, ce a fost, a fost. Nu te duci. Ai, de la proiectul ăsta, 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 Ju kam veshën dullën për... Ka, të ka integruat në projekt të pjesë. Të pjesë, të pjesë se integruat në projekt. Në kohë, të du t'jenë që ti i fjasin rrugës, se këpëton së ndryshën nuk të... Komunikonë. Të kanë gjitha po, të kanë që ti kanë bimë dhe të qonë e zvukë dhe të gjitha në vjetën i të bukë. Po da, po ata e në zvehur, e se nuk... Ndere, ndere, në gjitha janë vdekur. Të gjitha në gjenë komunikative, të gjithë në një, në si të... Të gjimuji të shumë të ngusë, po. Të të gjithë. Të gjithë. Të gjithë në një. Se gira un tacito con voi, che ti la fa un dolce. Se ti fa un dolce, ti fa un dolce. Se ti fa un dolce, ti fa un dolce. Se ti fa un dolce, ti fa un dolce. Se ti Po, në pasë të qysi shkuet e kore të një në përshashe në duhe, në ndonë të përnohë, në ndonë që këtë të një. Po, të edhe që shumë është standarë në kanë të inojë, dhe po të shumë është bukët e rëtë, që e këna të rëzit të në në gjithë, dhe dhe rëzit. Po, është të një në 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 të një